choses soient claires, le dragueur sait comment faire. Mirëmbrama. Mirëmbrama. Sahiti. Afrimi. A jeni mirë, avlad? Mirë, vëzhë. A është live fitnessi? Po, vetë. Uh, Uno? Dëgjom. Unë erdha jam interesum, unë jam ra n'bela. Më vjen keq. E, e kam një hall bre burrë, jam interesum me ushtru diqysh shpejt edhe fort me rreh njënën se S'di a po nin kush, po sot më ka rreh, më ka shkoq. Fol, fol shlirë, fol shlirë. Më ka rreh sot njëni bre burrë, më ka shkoq edhe po ta qef diqysh me ushtru shpejt. A më jo në për një ditë, a më ka gjasa diqysh me ushtru shumë shpejt që nesër me rreh ata m'ja kty. Po, munësh, munësh, pa që të qëllimi edhe ambicia që paske, e arrin rezultate. Jo, për, për qëllim, unë e pa thëmë për qatë punë jo morë, dhe jam interesum shumë Vetëm shpejt. zbatoj instruksionet që t'i jap unë. Edhe, a din, unë jam interesum për shpejt, apo në Shpejt, nuk kam për shpejt, të kohë, shpejt, edhe mënyrë efikase. mënyrë efikase, e vërtet. Okej. Edhe a, më garantoni sukses që keni, Garantoj, që garantoj. për trup jam si Po. gjaja, kështu më po. Po, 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 po. Am- I ki ti, i ki ato për masat. Po, po, elementet I ki, i ki patjetër që i kam. Elementet ki ti, vrejë si mund me arrit atë rezultat shumë shpejt. A di si Muhammed Ali, a si Tyson në qatë në qatë Qa fazë? ato dikun nga ndërmjet njëri tjetrit tjetrit. A mujna me fillu se? Hajde, urdhno. Faleminderit shumë. Urdhno, Apo lëhet një që keni punë. Po patjetër, qysh tash unë mund me të informu me kushtet, cilat ti kemi zbatu për të arrit qëllimin. Do Jo, thot, vallahi, pas një të kushtet. në Evropë s'ka kështu, në Evropë s'ka. E këto për çka janë? Këto janë do thot për të arrit shpejtësinë e këmbës. Shi. Që me sjelljet e kundërshtarit të arrin shpejtësi shumë të shpejt për ta eliminuar kundërshtarin. Po, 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 po. Këto kanë përparuar mjaft mirë janë. Hajde vazhdoni vajza që ashtu ma tutje, pa ndërpremje, pa ndërpremje. Mirëmbrama, jeni mirë. Ja, mashallah që pas ke fryti këta Guli, pas ke bo. E për sa kohë ke bo ti këta zotni? Sa për 24 orë, Shi. 5 orë, 3. Wallahi dhe. Unë jam interesum veç për një orë. Edhe për një orë. Për një orë shpejt, pa pa pa, me të tri Hajde, tomes. edhe për një orë, ec. Hajde, kalosh Hajde. mirë. Ti më ke zajfi diçka, më ke zajfi. Godit, godit. Pasar, Fol. me godit po me shkosh, po kallzon ti mua. Qysh është një goditje për në vend kesh me i ra, me në atë vend me lanë, rap rap. Edhe ato nesër mas dite. Qështu? A me ja shu pak më pak. Po, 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 po. Qështu? Hajde, vazhdoni, vazhdoni, vajza. Se ndërpreni. Mirëmbrama, Mirëmbrama, zonjë. a është fitness life? Po. E, këtu erdha unë me lyp burrin tem Sahitin, a është këtu? Po, po, po. Një me ples të bardh. Po, ka, si ka dikun gjysore që ka. Ajo burri jem? Ah, Po. Urdhno. E, erdha me thirr ato. Ai ka fillu veç është në ushtrime atje. A- a- a keni ardhur ju me ushtru apo? A po ma thirr? Jo, no, hajde ti, hajde. me marr? Po, mundesh marr, E hajde ju- zonja, hajde. e ju Unë kush jam jeni? profesor këtu, profesor. Profesor je? Profesor, po. Tash unë sa i kam të nxënës që e ushtrojnë. Hajde, urdhno zonja, hajde, hajde. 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 Fatin e ka dhe burri jot, do thotë që të ushtrojnë këtë kolegj. A dhe sa Që i kanë di? ushtru emna, emna njerëz, do thotë që tash janë Mirëmbrama. Mirëmbrama, Rusa bile. Mirëmbrama. Kujdes, kujdes. Vajza, pa ndërpremje, vajza, hajde. Mirëmbrama. Hajde, pa ndërpremje. Hajde, ide. Bukur, hajde, ma bukur, ma bukur. Ma kire, hajde. Sa të kontentu të rasmi. E, ma duhet me ushtru. Kanë la pare, a? A po më në është po pëtut, pas po të dhes. Jo, Allah, s'po dhes a dush. I që më dore më thëmë. Kjo është burë, hajde ferë. Hajde, hajde. Ua, rëspilloni dreqit. Ua! Ua! Profesor! Ua, prof! Profesor e kryva. Oh, sa e? Qa për? Ka, ku, kur, pesh, që dora? Kur, kur erdhe? Unë erdha me ti Që kur erdhe pesh mas me? Unë erdha me ti se s'po katuni po të të krye shkuti po ushtru boks. Që e të po? Edhe më po, kë trajnerin ta me të po, të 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 Profesor. Profesor, a, s'po ki kuna një shumë kohë për gjusë, O jo, mërë, që po fola shto po do? Që po fola që... A, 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 këmbë, këmbë, që kena të sa? Muskujt e komve, në rëki. A, qysh muskujt e komve? Muskujt e komve janë profesor. Kur pse muskujt e komve? A, a ti është ero muskujt e komve? Si pra, a? Kuna, kuna pjashtro muskujt e komës, për çka erdha unë do? A?